Në fund fundit është një interes i cili më së pari lidhet me vetë votuesit, më së dyti me kandidatët dhe pjesëmarrësit e tjerë në garë. A do të ishte mirë nëse edhe për këto zgjedhje të kishim një vendimarrje nga ana e qeverisë për zgjatjen e vlefshmërisë? Këtë nuk dua ta komentoj. Ka pasur problematika të tjera veç rastit të kartave të identitetit në 36 qendrat e votimit për personat pa autorizuar që kanë qëndruar jashtë qendrave të votimit? Ka patur, ka konstatuar KSZ? Ka disa pretendime nga opozita në lidhje me këtë? Në përgjithësi procesi ka shkuar qetë, që do të thotë që ka patur raste kur janë evidentuar problematika. Si kurse ju thatë, ne të pak të nesi KSZ kemi raportimi për një qendër votimi ku ka patur personat pa autorizuar dhe është pretenduar që këta persona mbanin shënim votuesit që hyni dhe dilin në qendër votimit. Ka ndërhyr përfaqësues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe kjo situatë tashmë në dijenin tonë është zgjidhur. Kemi patur një incident në Lukov, nëse nuk gaboj, me përfaqësues të medias të cilat nuk janë lejuar të hynin në qendër votimit, të filmonin. Në Shqipëri, qoftë edhe për shkak të ligjit, është e lejushme që përfaqësues të medias, gazetar, kameraman, operator të filmojnë në qendrën e votimit. Nëse ndonjë prej anëtarëve të Komisionit të Qendrës Votimit nuk ndihet komod me këtë gjë, do duhet lërë detyrën dhe të mos paraqitet në detyrë. Por media është e lirë për të filmuar lirshëm në ambientet e votimit. Në qendër të qytetit ka qenë gjuha e përdorur nga ana e komisionerëve, të cilët flasin greqisht. Ka patur një debat mes dy qendrave të votimit, që mes komisionerëve që nuk duan të flasin greqisht me zgjedhësit, ndërkohë ato kanë vendosur veç që duan të flasin si duhet. Si duan ata të me zgjedhësit, me veshguesit apo me çdo njerëz që mund të hyjë në qendrën e votimit, ata të cilët janë të lejuar. Tani komunikimi në institucionet publike shqiptare dhe komisionet e qendrës votimi dhe KSZ edhe KQZ dhe çdo strukturë tjetër administrative që merr me procesin zgjedhor ka detyrimin që të përdori gjuhën shqipe. Kjo është pak po e sigurt. Dhe me këtë gjuhë duhet të ndërtojnë komunikimin zyrtar ndërmjet tyre dhe me votuesit. Por te i kësaj, nëse për një arsye ose për një tjetër pa qëllime që kërkojnë të sfidojnë ligjin, dikush do të flasin e gjutuaj, mund të bëjë edhe këtë. Zë cili pashë, lidhur me incidenti që ka ndodhur në Lukov që ju e për më të fakt, nga komunikimet që unë kam me kolegun, pas bëhet fjalë për një kolektër të juri një subdenje që kam bëhet problematika. Situata në ato qëndrat votimi vion të jetë njëtë, a do meren masa ndaj komisionerve të tilë që nuk respektojnë një urdhër tuajnë, por edhe filet e vazhdushme tuaj publika, apo do të mjaftohet vetëm me këto deklarata që juve? Ne do të përpiqemi ta zgjidhim këtë situatën. Nëse ata komisionerë vazhdojnë të mbajnë këtë qëndrim, do të thotë që kanë llogaritur dhe pasojat që ju vinë nga kjo sjellje e tyre. Zoti Cili Bashë, një pyetje fundi, meqense si komisioner ju ia lart përgjegjësinë qeverisë, po si deputet, a ju duket një proces i drejtë ku nuk votojnë 6000 qytetarë, pra ju privatë drejtë? Se ju jeni zgjuar deputet nga vota qytetarëve, si do të ishte dhënë një garë elektorale ku qytetarët shkojnë tek qendra votimit dhe të peshin më të pas në shtëpi? Shiko, e thash edhe pak më parë, se cili prej nesh mund të ketë pikë vështrimin e vetë për këtë qështje. Natyrisht, një zgjedhës i cili shkon sot për të votuar, para prakisht mendoj që do duhet të shikoj dokumentin identifikimit, do duhet të themi këtë. Nëse ka dhe një gjithë tjetër që duhet të themi, hajtë të themi edhe atë gjithë tjetër që duhet të thënë. Por betet e rëndësishme që në ushtrimin e të drejtave tona, si qytetarë, dhe absolutisht nuk jam duke thënë që kjo është një përgjegjësi e qytetarëve, tash ne nuk duhet të dim fare, sepse e kemi adresuar ku ka qenë rasti. Por mbetet të evidentojmë faktin që ti kur shkon në qendër votimit, gjë e parë që duhet verifikosh, ke apo s'ke dokument identifikimi. Dhe ke apo s'ke dokument identifikimi, verifikimi i kësaj është barës me të verifikosh nëse ke një dokument identifikimi të vlefshëm apo nuk e ke një dokument të tillë
Ministria e Brendshme kanë nxjerrë një urdhër dhe kanë votuar në zgjedhjet e përgjithshme. Pse është më e rëndësishme në zgjedhjet e përgjithshme që të bëhet ky vendim, ky urdhër, dhe të ketë një komunikim mes institucioneve dhe pse që nga e pa rëndësishme për një bashki ku qytetarët mund të votojnë, jetojnë apo jo në Shqipëri, derisa ato janë shtetas shqiptar, besoj që ja kanë të drejtë për ta votuar edhe meqenëse është një numër i konsiderueshëm i tyre. Thjesht për të shuar të gjithë këtë që nuk ka një pretendim, të paktën në këtu në Imar, që nuk është bërë shtyrja për shkak se ata nuk jetojnë në Shqipëri dhe për këtë arsye nuk kanë bërë as rinovimin e kartave të identitetit. Vazhdon pyetjen e koleges, a bëhet i keni identifikuar qytetarët, bëhet fjalë për qytetarët që jetojnë aktualisht në Imar apo ato që kanë ardhur në orën e fundit nga Greqia? Këtë nuk di ta them sepse nuk e kemi këtë informacion, pasi të përfundoi procesi i votimit. Për fat pajisjet e identifikimit elektronik do na japin një informacion më të plotë se sa është numri i këtyre qytetarëve të cilët kanë shkuar për të votuar dhe nuk kanë mundur të votojnë për shkak se dokumenti i tyre identifikimit është skaduar. Po për të kthyer tek pyetja e koleges, më së pari besoj që të gjithë e kuptojmë që në qoftë institucionet që janë përgjegjëse për administrimin e procesit zgjedhor, po dhe vetë votuesit, do duhet të respektojnë kërkesat e ligjit. Kjo është pak po e sigurt. Dhe nëse pranojmë këtë, çdo diskutim tjetër pasaj nuk mendoj që ka dobi. Diskutimi është, jemi apo nuk jemi në përputhje me parashikimet e ligjit. Pastaj se çfarë mund të ishte bërë ndryshe, kjo është një çështje që gjithë secili prej nesh mund të japi komentet e veta dhe çdo pikë vështrimi mund të quhet e përligjur. Kodi zgjedhor ka përcaktuar që ka vetëm dy dokumente identifikimi të vlefshme, letër njoftimi dhe pasaport për jashtë shtetit. Kur e kemi parashikuar që të ndodhet dhe numrimi? Me që këtë shikojmë që janë rritur 4 grupe numrimi, edhe janë duke parë parashikimet dhe të vitit të shkuar, janë drejt 20% të tyre votojnë, zakonisht në Imar, por paka shumë parashikohet të zgjidhet për para mëngjesit të këtij semestri? Po, besoj që në orët e para të mëngjesit do të jetë procesi i përfunduar, por ngelet për të parë gjithmonë e rëndësishme është që në finale të respektohet afati ligjor, ora 22:00 e ditës tjetër. Nëse do të jetë mundur që antarët e grupeve të numërimit dhe Komisioni Zonal i Administrimit Zgjedhor do të operojë më shpejt, është e mirë pritur për të gjithë. Keni marrë masën, do të ndonjë grup për numërimin apo komisioner lodhet? Ne kemi këtë komunikim në vazhdueshëm me përfaqësues të partive politike që eventualisht të marrin masa për ata antarë të grupeve numërimit që realisht në fakt duhet ta pranojnë. Procesi i numërimit është një proces i lodhshëm dhe mënyra se si ne operojmë për të nxjerrë rezultatin, mendoj që nuk është ajo më e mira. Pajisjet elektronike të identifikimit e kaluan testin sepse ka pasur raportime për problematika apo dështohen me sukses? Unë jo vetëm nga informacionet që ne kemi në kohë reale që prej ditët së djeshme dhe sot nëpërmjet platformave të caktuara që ka ndërtuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nuk më rezulton asnjë problematik për PEN, por edhe nga që kam parë nga raportime nga të tretë, nuk rezulton që të ketë probleme me pajisjen e identifikimit elektronik. Zero, deri tani.